Dakord, Rama me veshën e tij sportive, ne pam edhe pak çaste më parë, kret i qetë me një dosje në dorë, hym dot në mendjen e Ramës, pra çfarë ka bluar Rama në mendje për gjatë kësaj jave, se ne shumë emra i prisnim, ndoshta edhe surpriza, po jo, që në retritin e të dielës së shkuar në Dajt. Megjithatë, asgjë nuk u mësua. Ka patur një javë kohë për të menduar apo nuk kish dashur të mendohet kaq shumë për të përzgjedhur të besuarit e tij. Nëse është një konstante zotit Rama ka qenë gjithmonë karta e befasisë, pra ai ka luajtur me kartën e surprizës, befasisë politike, ka luajtur qoftë për sa i përket emrave konkret, ndryshimeve, qoftë për sa i përket modulit apo që ai ka zgjedhur për të dhënë një sinjal elektoratit. Për shembull, kur ai erdhi me projektin Rilindja, që ishte një projekt natyrisht që u gatua themi nga zoti Rama këshilltarët e tij ndërkombëtar, por që pastaj provoi të ishte i suksesshëm, madje shkoi deri aty sa presidenti Macron në Francë krijoi një projekt të ngjashëm. Po sot Macroni pas 4 vjetëve e hoq atë projekt dhe krijoi një projekt tjetër. Dhe mendohet që zoti Rama gjithashtu do krijojë një projekt tjetër, për shkakun ndër gjërat që priteshin deri tani, përtej thjesht logjikës së emrave, ishte që ai do krijojë një asamble të rinjve. Pra për herë të parë do krijojë një asamble të dubluar, jo vetëm asamblenë e Partisë Socialiste nga e cila do dalë dhe kryesia e Partisë Socialiste, po do ketë një asamble të rinjve në një ndoshta përpjekje për të energjizuar bazën e të rinjve për shkak se Freshi ka qenë atrofizuar, do themi, në këto vitet e fundit. Ka pasur një përpjekje deri diku nëpërmjet Fondacionit Qemal Stafa, por në krahasim me forumet e tjera rinore nuk ka qenë në atë nivel që ishte Partia Socialiste. Kështu që ndoshta ky është një lloj impetusi i ri që jep zoti Rama, përkasa që dha erën e fundit ku vendosi drejtimin e dyfish nëpërmjet një mashkull, një femër apo një vajzë dhe një djali në të gjitha strukturat e Partisë Socialiste. Kështu që këto janë përpjekje për të rienergjizuar bazën, për të riofruar, është një përpjekje për fushat elektorale, ndaj me të 9 muaj tashmë nga zgjedhjet e përgjithshme, kështu që mendoj që duke qenë gjithmonë një hap para të tjerëve, qoftë si forcë politike për Partitë Socialiste, qoftë zoti Rama sekretari i saj, mendoj që po bën përpjekjet për të krijuar një imazh ndryshe, të themi. Dakor. Por nëse në Tiranë i përqafojnë apo në Shqipëri përqafojnë zgjedhjet e Ramës, ndoshta shumë i komentojnë dhe i kritikojnë, në Francë qytetarët kanë dalë në protest pas zgjedhjes së Macron për kryetarin e qeverisë së re. Kështu që Shiko, do më dëmë dhe ajo, zhjede Macronit ishte zhjede gogja e guximshme. Të gjitha sondazhet dhe zhjedet europarlamentare nxini Macronin minimalisht si forcë të tretë politike. Gjë e cila pas raundit të dytë tregoi një mbietesë të jashtëzakonshme politike dhe duke parë parasysh frakturizimin e të majtës franceze, e cila nuk ka arritur të krijojë një kohezion brenda ekstremit majtë dhe grupeve radikale të majta që janë aty. Ky vakum është shfrytzuar nga Macroni për të propozuar një kandidat për kryeminist të djathtë, në fakt republikan, i cili Michel Barnier është një emër i shquar i politikës franceze. Ai ka qenë kryer negociatori jo vetëm i Francës, por i Bashkimit Evropian me Britaninë, pra në lidhje me Brexit, ka pasur poste të rëndësishme në Komisionin Evropian dhe mendoj që Macroni është një nga figurat që zoti Rama tenton të imitoj, sepse gjithmonë politika franceze ka pasur një rol veçantë në ta, i vetë ka thënë dikur Mitterrandi ka qenë shembulli frymëzues për të si politikan. Kështu që duhen parë edhe këto konjunktura ndërkombëtare dhe çfarë motivon apo frymëzon zoti Rama, aq më tepër që ka dhe këshilltar ndërkombëtar si Tony Blair dhe të tjerë. E qartë, besoj se kur flasim për partinë të paktën, se ne do diskutojmë pak më vonë për listat e kandidatëve për deputet, për ato që Rama do t'i besojë drejtuesin, drejtimin e qarqeve dhe ato që do të përbëjnë ekipin e themi me të besuarit e Ramës për 2025-ën. Si ka mundësi që Edi Rama nuk përballet kurrë me surpriza sa i takon të tijve, qoftë në nivel ministror apo edhe deputet? Kjo sepse vendos vetë edhe në parti dhe nuk ja lë kurrë të tjerëve. Për shkakun ne kemi diskutuar shumë për përzgjedhjet e zotit Berisha dhe ku t'ia besoi ai fushatën për 2025-ën, do të bëjmë edhe një lloj përballje pastaj demokratë dhe socialist, por Berisha ja beson Nokës edhe Palokës, ndërkohë që Rama nuk ja beson askujt dhe nuk i ndan emrat më askënd. Shko, Denisa, ka një dallim esencial. Kur ti je në pushtet dhe ke në pushtet në Shqipëri, në pushtet Danimark, ku nuk ndryshon askush nga sekretari përgjithshëm dhe poshtë, pavarësisht ndryshimit qeverisë, në Shqipëri ku në rolit të parit të ekzekutivit në një republik, të themi, kryeministrore, normalisht që kjo ka një efekt vibrus në gjithë organikën e atyre 186.000
antarëve të administratës publike, trupës së saj, por jo vetëm, edhe në fushat tjera biznesit privat e kështu me radhë. Kështu që normalisht zgjedhjet e zotit Rama sinjalizojnë shumë çka, sinjalizojnë kush është në ngjitje dhe kush është në zbritje, nëse flasim me gjunë e bursës politike. Vetëm kush është në ngjitje pastaj mund edhe të frenohet apo jo? Po absolutisht po, dhe zoti Rama ka treguar që s'ka asnjë të palëvizshëm. Pra lëvizjet e tij të befta dhe në zgjedhjet e fundit, një vit pasi realizoi ëndrrën e tij të shumë pritur zoti Taulant Balla, më votuar i Partisë Socialiste me 20, jo vetëm Partisë Socialiste, deputeti më votuar në Parlamentin e Shqipërisë me 22.000 vota, një nëntarët më jetë gjatë të saj, kryetari historik i grupit parlamentar, denigrohet nga posti ministrit brëndshëm, pas një lloj justifikimi, megjithëse çuditërisht kishte edhe më shumë klikimin në rritet sociale që është një indikator i matjes së performancës në këtë qeveri dhe çohet në një ministri me tre veta që është ministria në lidhje me parlamentin. Ndërkohë që promovohet nga ana tjetër zonja Spiropali dhe bëhet kryetare e Kuvendit të Shqipërisë. Apo zoti Peleshi pas një lloj njoftimi paraprake që caktohet nga ana tjetër si kryetari i grupit parlamentar. Kështu që në këtë sens zoti Rama ka treguar që ai dominon partinë, nuk ka flukse në parti. Këto janë më tepër trillim, të themi, e atyre që dëshirojnë një fund të shpejt mandatit të zotit Rama, por mendoj që zoti Rama në mendjen e tij, pavarësisht se flet shpesh për moshën e tretë, flet shpesh për profesionin e tretë, atë të rrobaqepsit apo stilistit, mendoj që është për të qëndruar një kohë të gjatë, ai është nga ana tjetër flet për Asamblenë e NATO-s në 2027-ën. Flet për vizionin e PS-s 2030, kështu që... Po, në 2025-ën, vitin tjetër, gjithashtu pas zgjedhjeve, ai flet për samitin me Bashkimin Evropian, flet për kur e thatë në 2030-ën që do në antarsoj në Bashkimin Evropian, që është për te mandatit 4, në fakt, në qëse ka kroni datat, kështu që mendoj që zoti Rama në kalkulimit e ti politike, i përdor sigur shau edhe elementet e caktua brënda partijës së ti, të cilët i falin dhe shumë eksesë zotit Rama, sepse në një anë është edhe situash përbashkusi edhe a i që i qonë në fitoret vazhdushme elektorat. Dakor, pashmak shmërish në flasin për Ramën si kryeministër dhe drejtues të qeveris, nga Rama, krye socialist dhe drejtues i Partisë Socialiste, sepse ata që drejtojnë qarqet janë kryesisht edhe në nivel ministrash, atyre që Rama i beston më shumë. Para se të flasim konkretisht për emrat edhe për qarqet, Rama 2013, Rama 2024, të paktën në nivel drejtimit të partisë, shumë pak emra kanë ndryshuar, dhe me thënë duket si kur lëviz me po të njëtët, nëse mund të quajmë Gur Shahu, janë po të njëtët. Damian Gjiknuri, Blendi Klosi, Bledi Quqi, Taulant Balla, vite si kreu i grupit socialist, pastaj një ndryshim i papritur nga Elbasani në Fier dhe nuk e dim se ku mund të vendoset sot. Është vërtet dhe njësa, po zdo të aroni që zoti Rama ka përdorë më mirë se sa kundështarët e ti politikë temi në Shqipëri, kartën e motivimit të figurave politike të caktuara. Vërtet janë po këto figura që ju përmendi, këto figura kanë qenë në 2013-ën, por gjithmonë ai ka ditur se si ti motivoj. Për shkakun zgjedhjet e fundit, ju e dini fort mirë që ata u vendosën, duke filluar nga vetë zoti Rama dhe me radhë gjithë tjerët, në fund të listës të pritshme. Pra Gramoz Ruçi mori mandatin e 10 në Fier. Blendi Klosi përkundër gjithë parashikimeve mori mandatin e 5 në Berat. E njëta gjë ndodhi me zotin Çuçin Gjirokastër, e njëta gjë ndodhi me Taulant Ballën, siç e thash, mori 22.000 vota. Pra të gjithë këto figura me